Të dhëna operative nga mbar vendi dëshmojnë se në zonat tradicionale të qendrës djathtë dhe djathtës ka një rritje të ndjeshme të elektoratit dhe pritën konform kësaj rritje edhe rezultatet me një optimizëm të vërtet. Por unë jam këtu para jush për të deklaruar se sovrani foli, vota është në dorë të komisionerëve në përgjegjësinë më të madhe. Në Durrës, bandat e Pojës, e Troplinit, kanë vërshuar drejt KZAZ-ve me urdhrin nga Edi Rama se mund të ndikojnë në rezultat. Kjo nuk është vetëm në Durrës, por ata janë më aktiv, janë denoncuar, qoftë nga mediat, qoftë nga Partia Demokratike, dhe në zonat tjera, Edi Rama ka zgjedh një lloj presioni drejt KZAZ-ve. Tani, porosia ime e prerë për të gjithë komisionerët tanë në KZAZ, në komisionet e numërimit, të zbatohet ligji dhe vetëm ligji. Asnjë vot nuk mund dhe nuk duhet të numërohet në presion.